si me thon njëtën kohë edhe Ferizaj, edhe Klina, edhe Kamenica dhe Prizreni me pas të njëtën cilësi. Këtë rast edhe në furnizim edhe në transmitim e tjere tjere. Kjo është një aspekt që mendoj ka hapësi për të debatu. Aspekti tjetër ma shumë mendo kohë, ma indishëm është kuj punëtorëve. Na kemi pas disa herë takime, edhe jemi mundu maksimalisht me konstruktivitetin matë madhë me u qasë problemit, sepse tash edhe përgjithësi tona jënë të limitume. Edhe pjesa e tretë e pyetjes që e thatë lidhët me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, po ideja është shumë e mirë, po duhet me e pas, sepse çka do të lëvizë si ide e para pensionimit edhe mande me u zavendësu me tri, është shumë e mirë si ide, po mande është pak e vështirë se tash ti kush hyn. Zakonisht ata që para pensionohen kanë dëshirë që një antar i familjes me hy. Po mande ato familje tjera thonë pse ky punoi që 20 vjet, tash prap me vazhdu dikush. Pa hy te kjo pjesë, po vetëm po i them si probleme, ideja është e mirë. Tash çështja e kontratave, gjykatave, ne edhe kur kemi diskutu, kemi thonë shumë mirë që është ndjek rruga ligjore në mënyrë që asjo asata, sepse edhe në këtë rast qeveria është nënshkruse me ta, mundet me pas sankcionet natyrave të ndryshme, arbitraje, po e shohim sa jo të mira në këtu arbitraje, edhe në kuptimin e damtimit të shtetit, material, po edhe të imazhit, pra një arbitraje, 2, 3, 4, nuk janë të mira, edhe me qenë fajit gjithmoni investitorit jo i shtetit, pra vetë ideja që ka arbitraje nuk është të mirë. Shtu që na kemi pas takime, kemi folë edhe për pjesën e përqindjes që jenë të kontrata kolektive, i kemi pas edhe disa tema tjera që kam ri diri të një nivelli caktu me u avancu, po mendoj që ka ende, është e mirë që ka marrë edhe rrugë ligjore, sepse edhe ju nuk mbeti një peng, si me thonë, asi planeve të investitorit ose të operatorit, po asi një vullneti politik që ndoshta sot për sot mundet me qenë i mirë, po na fat gjatë mundet me qenë problematik, se ndoshta mandej dikush tjetër ju kishtë drejtu në gjukatës. Kështu ju e keni shfrytzua drejt, edhe mandejës po besoj që dikush guxon mos mi respektu vendimet e gjukatës, që me saj dihun deri tash, qysh na është komuniku neve, janë punduket në favor të kërkesave që ju keni bo. Prej takimit të kërkesave. Nisër, ndoshta t'jemi më të shkurt në përgjigje, sepse kemi... Nese, okej, është kushtrimi posht, dhe më brapa. Spo i ki sërështë që se tërmë centralit Kosova Re, se kjo është pa dyshem kryesuar e të ju pas gjitha këto raporte. Ju kemë bajtur edhe së fundit takime në Amerikë, me kompaninë e fjallë. Ka pas disa informacione se përket problemeve financiare që kjo kompani, dhe mën këtë 300 milion që nuk parin të gjej, si është situata, keni pasur takime me administratën amerikanë, sepse dim se si silën, dhe mën duhet me pasa një lëmë bështetje nga të. Gjithashtu, kërë përmendet në byllën e Kosovës A, të e pas disa interesime që ka pasur, po edhe një loj planifikimi edhe nga instituciones e jashtë në shqie që në vitet e ashme do të ketë rritit kërkesës për energji, atër a do të mundet Kosova të ambulloj ato, edhe për këto ndërmore tjera publike, në fakt nuk falë, nuk rrallofi me falë shumë, po e fundit është fare. E përmendet arbitrajët e kemi situatën me postën dhe telekomin e Kosovës, do të jetë besoj brenda këti viti në i vendim për ta, se do të jetë strategjia që do të ndeshin për të ardhme në kësoj ndërmarja. Oke, pandiri, kështërim. Po e marrë me dhe... Apo? Janë tri, pra është fundi që nuk po sigurohet. E para, jo, nuk është e vërtet, për shkak se... Kompania bile është e njohur për mobilizim të fondë. Nështë edhe fati jonë që ndryshë për disa procesit tjera, kemi një investitorë serios që mundri me e padhe se pra ka projekte, diku 72 projekte në 4 kontinente, 16 shtete, e kemi edhe këtu projekte në ofër në Bulgari. Nuk ka asë një problem në këtë drejtim. Pra problemi ka qenë të kjo pjesa tjetër që e thash e 70% që të mbetur, që pa e pasë përpojnë e bankës botërore, ka qenë shumë problematike në institutje. Dhe ne është dashtë, po sa kemi përfundu me ta, me përfundu një pjesë me bankën botërore dhe prapë me u këthy të investitori me i përmbyllë këto marveshje. Për ndryshe, ata do t'jenë këtu, në fund të këti muaj dhe besoj do t'jemi shumë të aktive dhe të praneshëm dhe do t'keni mundësi t'i pysni edhe ata drejt për drejt.
E dyta për sa i takon Kosovës, sa e thashë më herët dhe po e përsëris. Ne nuk kemi komoditetin që të hyjmë në disa projekte të mëdha në të njëjtën kohë. Edhe ndërtimi, edhe rehabilitimi, edhe rindërtimi është e vështirë sepse ato që e thash, gjitha janë kost reflektive, pra reflektohen në kosto. Ajo kosto tarifa në çmim të energjisë elektrike. Pra është e pamundur ne. E dyta, furnizimi me thëngjell, ndotja. Ju keni pas sot besoj Kosova A, Kosova B, njëna është jashtë ciklit tjetrës, tjetra është shumë afër mbarimit ciklit tjetrës. Tash kur po ndodhin këto probleme, kur kemi Prishtinën vendin më të ndotur në botë, ju e dini që gjithë po i drejtojnë sytë andej. Tash çfarë do zgjidhje jona, duhet me qenë zgjidhje ekonomike, financiare, mjedisore, sociale. Dhe është vështirë që gjitha të vendosen në një pikë. Edhe e treta është arbitrazhi. Edhe arbitrazhi. Ne kemi angazhuar kompanitë. Tash një proces që ne kam gjetur. Pavarësisht pse ne kemi të drejtë, ashtu siç e thash dhe besoj këtë më së miri do ta thonë avokatët mbrojtës që ne kemi angazhuar në seancat e cilat do të shkruajmë. Mesazhi nuk është i mirë. Kjo është edhe një prej arsyeve që mesazhet është edhe kosteja financiare që ne do të absolutisht. Po, po, unë aty. Ndërsa është shumë mesazh sa çështja e saj kushton buxhetit të Kosovës. Për atë arsye po them se ose të këtë rast kompanisë faktë flasin në anën tonë. Për shkak se ai proces qeveria ka pas të drejtë deri në ditën e fundit të tërhiqet. Dhe besoj që në këtë kuptim gjithçka është e ditur botërisht dhe mendoj që avokatët tonë do ta shfrytëzojnë më së shumti këtë argument, pra që të mbrohemi dhe të mos psojmë. Po unë po e them edhe e thash gjitha jo rasisht, sepse edhe po në të gjitha rastet të përsëritet, që të mos ketë fat që faj qeveria apo investitori, në këtë situatë kur ne kemi nevojë për investime dhe për investitor, është paksa problematike pastaj që të binden dhe shpresojmë në diçka pozitive dhe besoj edhe kjo përmbyllja e Kosovës 3 do të jetë sinjali më i fuqishëm që ne do ta dërgojmë sepse nuk do të shpëtoj nga jehona e shteteve të ndryshme, mediumeve të ndryshme për treguar që investitor të fuqishëm amerikan dhe nga shtete tjera do të vinë në Kosovë për të investuar. Po, të gjithëve të prandeshme, dhe njëre të falenderoj Lëvizjen tonë për organizimin e debatit, që për në mundësot me shpaluas problemet, me të cilat balafasuat Trepsa. Ministri të shtrej një pyetje përse po neglizhohet problemi Trepsës nga qeveria Kosovës pas miratimit të ligjit. Ne sindikata dhe minatorët e Trepsës jemi shumë të shqetësuar që pas miratimit të ligjit që 5 muaj nuk keni ndërmuar asë një hap për formimin e bordit mbyqyrës në Trepsë për momentin. Kjo ka qenë një ndër pyetjet e para. Ndër pyetjet e dyta ka qenë Ministër, sa i beson ju vizibilitetit që është të bo kompania gjermano-franceze, ku ne si sindikat e kemi kundërshtuar atë lloj vizibiliteti dhe nuk në ka dhënë hapësirë se të bëhet një vizibilitet i mirëfill për Trepsën duhet së paktën 3 vite. Edhe pse po vanohet dhe më dhënë raporti i kompanive të huaja me dalë me vizibilitet kur është parafor në mujë shkurt me dalë me raport. Edhe pyetja e tretë. Ka tri pas komi pas. Rregulla 3. Rregulla 3 shturnave. Pa problem. Po, kish me qenë pyetja e tretë. Vetëm në periudhën 2014-2016, neve në minier në kanë vdekë 16 minatë. Për shka kushtë të rona në punë që existojë. 2014? 2016. 16 minatë në kanë vdekë për shka kushtë të rona. Që existojë në minier dhe në moshën e shtyrë, kur minatërën në moshën 4 veqare do të përnoj në minirë në kushtë shumë të rona. Ndërsa dhe po të dhe qeveria Kosovës, rrëtë se onë sa tjarë zakonëshme, për miratimin e ligjeve që i favorizojnë interesat e juja personale. Jo të juja, po dhe më honë dhe po të dhe dhe qeveritarëve. Përgjigja? Përgjigja? Një bordi, dy fizibiliteti, tre kushtet e punës. Për sa i takon në bordit edhe ligjit, tash na dhe kemi diskutu disa herë jemi taku dhe së fundmi tash një më këty prej udhëtimit e ndesë jemi taku. Ligji e dim që ka hy në fuqi që 4 muaj, tash nuk po du me thonë që kemi prit 17 vite, tash duhet, nuk është problem se presim edhe disa muaj,
po ne kemi dashur me u siguru që gjitha procedurat e gjithçka shkon në bazë të ligjit. Ligji ka pasur një kontestim në gjykatë kushtetuese. Edhe kontestimi në gjykatë, edhe ajo është se nuk ka hyrë. Është vonuar, po, normalisht. Do të thonë nëse marrim këtu janë 3 muaj, janë 5, po edhe me qenë 6 edhe 4, me rëndësi është që në periudhën e ardhshme, pra të kryhen këto 3 veprime sa më shpejt dhe tashmë nuk e humbim asnjë ditë. E dyta, për çfarë takon fizibilitetit, tash prap po lidhet me kohën. Tash, po qeveria këndej, zakonisht dën shumë kohë. Jo. Pra, nuk, se shoqëria tha që për një fizibilitet mirëfill nevojitën 3 vite. Tash, po i bjen që qeveria pas ka mujt me thonë, po e bojmë një fizibilitet për 3 vite, po presim më 3 vite. Atër, si kësoj. Nëse kërkesa është për me pas një fizibilitet mirë, pse po ngutin me bën një fizibilitet që mund të ketë probleme? Kjo fizibilitetin e bën e ka marrë përsi për se ne kemi ndonë atë kohë. Qeveria ligjin, agjencia privatizimit me qenë se ende ka qenë trepqa në administrim fizibilitetin dhe komisioni parlamentar ku vendi i ka bo 4 raste studimore për me i marrë disa eksperiencat në vende tjera dhe me pas e cila për e tyne mundet me uzbatu të trepqa. Tash, 3 vjet, 2 vjet, 1 vjet me rëndësi është që na kur ta kemi një fizibilitet me ullë bashkaresht, sepse fizibiliteti është orientus, nuk është imponus, nuk është diktus, është orientus. Edhe ne të ligji me qëllim i kemi lënë të hapuna të gjitha mundësi. Diçka prej një rasti studimor, diçka prej një këshillet të minatorve të sindikatës, menaxhmentit, diçka prej fizibilitetit. Fizibiliteti nuk është imponus dhe aty janë rekomandime dhe nuk janë ato rekomandime me automatizëm që duhet me aprovu. Me qenë ashtu, atër si që të ndërtu strategia, s'kishim pas nevoj për strategi, këshim thonë që fizibiliteti. Po mas fizibilitetit vjen strategia. Në strategi ka me qenë pjesë e grupit punus në njërë shtu pa tjetërsushme edhe zoni i punëtorve i sindikatës në këtë rast. Edhe treta, që është një edhe prej kërkesave që i rëmbo, sepse ka pasë një kërkesë për rritjet pagave dhe pagat jo në rritë, po kjo Superman, që është një plus i madhë për punëtorët e trepqës, për s'ka lidhje. Si do që tjetë, normalisht që se cili punëtor synon edhe është e drejt legjitime me synu përmi u përmirësu kushtet, edhe ne do t'jemi, edhe për saj takon kësaj një, sigur se me kecin periudës para pensionimit, është edhe një legj për pensionimin që e kemi, është një pjesë e punëtorve që merë stipendione, po mendoj që është i nevojshëm pra edhe një iniciativë ligjore për sa i takon kushteve të punës. Unë kam qenë, kemi qenë bashkë 900 metra në tokë, me i pa kushtet se si punohet, me të vërtet janë të vështira dhe janë gati të pamundshme edhe nuk shkojnë tash edhe me këto që ka na mendojmë për me zhvillu. Po sigurisht që investitor, qeveria, investimet kapitale cila do të bëhen të ardhmen, ma merë mendja që edhe kanë me përmirësu teknologjin, edhe kanë me ofru kushte më të mira për punë, po sigurisht që punëtor dojnë me umbrojt edhe me diçka si që është një legjë ose një iniciative në gjajshme ligjore në njërë që definohet statusi. Pa të dikush? Po. Po i marim tre pytje, po jo nëmë. Jo tre plus tre. Fizibilitetin për çështjen e topit, deri ku ka shkuar, po a ka filluar ende topi, me qenë se s'arre të futet në buxhetin e vitit 2017, edhe për punëtorët që tash i takojnë mandatit tuaj, tha që do të punësohen 10.000 punëtorë, a do të jenë kadër të 20 viteve koncesionuese nëse mund të quaj, apo si? Tashti, dule re topi, kur e tha topin më kujtu dhe diçka tjetër që s'përmenda, po këto du të mja thonë Petritit për punën, kur shi jemi, a jemi aktiva, si jemi aktiva, dhe kodin plus 33, më staroj, që kemi për herë të parë kodin e shtetit tot. Topi është Trans Adriatic Pipeline, pra është linja e gaz përqusit, që vjen prej Azerbejxanit, që kalon ka Turqia, Greqia, Shqipnia, Italia, edhe është degzimi tjetër, IAP, jonë janë Adriatic Pipeline, që shkon pastaj prej Shqipëris, në Bosne, në Malzi, Bosne, Kroaci. Na me Ministrinë e Energjisë të Shqipëris, kemi apliku për fondet e WBF, Kornizës Balkanit Perëndimor për investime, dhe kemi fitu një projekt, fizibilitetit pra në vlerë prej 300.000 eurosh, për të bo fizibiliteti pra që na me pas një lidhje të kjo linjë e këti gaz përqusi. Dhe pasi që ta bëjmë këtë,
pastaj kur të identifikohet se cila është pjesa ku është mas mire me u lidh, ne do të vazhdojmë me fazë tjetër. Për ndryshe, të strategia energjisë kemi shtyllën e 4, që është diversifikimi burimeve të energjisë dhe gazi. Pra gazi, më vjen mirë që edhe shtrut këtë pytje, të na nuk është një temë që diskutohet shumë, po është me rëndësi edhe për furnizim, po edhe për çmime, me pas pra sa ma shumë burime të diversifikume. Edhe në këtë rast, ne kemi thëngjillin që kemi pasuri, ujin, erën, diellin, biomasën, jashtojmë edhe gazin. Ka me qenë mandi edhe për konsumatorët edhe për bizneset një mundësi me zgjedh, mes burimit edhe mes furnizusit. Pra, edhe të mos ketë monopole as burimore, po as të operatorve ekonomik. Dhe kjo është ai një pjesë që na e plotësojmë për sa i takon liberalizimit edhe tregut edhe çmimeve, edhe të burimeve. Te punësimi edhe te punësimi 10.000 personave te punësimi. Ky punësim i pari, pra, shifra e madhe është de gjatë ndërtimit. Apo? Për 4 vite. Po, për 4 vite. 3.5 deri në 4, kështu e kemi në marrëveshje. Kurse 500 deri në 550 do të jenë pastaj të rregullt, sepse duhet të operojnë në termoelektron. Po, orna. Zotë Minister, e tha që në vitin 2018 do të filloj, do më thonë, ndërtimi termocentralit Kosova e Ri. Shka nëse vendi shko në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, a do të rrezikoj këtë projekt, edhe sa i keni ofru jo siguri kompanisë investitore që nuk do të ketë, do më thonë, ajo pas siguri me investu nëse vendi shko në zgjedhjet parakoshme? Pyetje shumë me vend, në fakt e mirë është që kompania nuk po pyetë dhe nuk po friksohet, për shkak se kemi mbrim me një fazë që unë e besoj edhe gjatë diskutimeve që po e bajmë si ky këtu, unë do të shkoj edhe te grupet parlamentare, të disa kam qenë, do të shkoj edhe te gjitha, pa përjashtim, pra pozitë e opozitë, kush do që t'jetë, kur do që të mbahën zgjedhjet, ky është një projekt për të mirën e vendit tonë dhe zbesoj që duhet me pas interesat të tjerë, edhe në këtë drejtim, ne tash këtë muj, për atë arsye edhe shumë e rëndësishme, që t'i përmbyllim këto marrëveshje, që pastajmë fazën tjetër që bartë investitori, pra të pakos tenderuse, si me thonë qeveria nuk ka aty dorë, dhe cila do që t'jetë, qoftë edhe nëse mbanë më herët edhe më vonë, gjithmonë do t'ketë njerëz në pozita drejtuse, këtë rast edhe në cilësin dështa, të qeverisë në detyrë ose qka do tjetër, që e menagjën projektin pas një problem deri në fund. Po thashe mira është që për investitorit nuk kemi sinjalet të tila, shtu që kjo është e mirë, se është e vërtet, ka mujtë, është e drejtë e legjitime, e të ne me pas hezitime nëse ata mendojnë që mund të kjenë do një jo stabilitet politik. Po, ndërshta, ndër të fundit nëse s'ka prej studenta në... Minister, do është ta vëndol tek burdi të rejpsës dhe tek statusi, pëse ende nuk ka status të rejpsa, që nga largimi nga PKP-ja, edhe pëse nuk ka bërgë, kur tijet që mandati drejtorit përgjithshëm të rejpsës ka kaluar. Në faktisht se pyti që nuk mërë... Nuk mërë përgjithë, po. Jo, e thash. Në thash. E thash. Për bërgë? Nuk... A për... Po. Po, ishte vetëm... Po. Na në legjë, do të thotë nuk ka fat. Në legjë kemi përcaktu procedurat, edhe nuk kemi dashtë me qenë, se është ndërmarje e madhe dhe specifike, me elanë si kurse të ligjë për ndërmarjet publike. Pra aty është një piesë, mundin me e pa të ligjë, sepse ligjë është i qasëshëm, që të regonë se qëfar profili duhet me pas kandidat cilët kanë me qenë të bordi. Përveç kësaj të bordi mbikëqyrë si nën të antarë, po të e pa pjesë marjen në aksione, pra 20% vim për i punëtorve, që i bjen 2 në 9, edhe mbesin 7 të tjerë. Tash, nuk mendoj që ka dikur që mund të thëtë me këtë datë, pra është vetëm sa për t'i bo vetës qefë. Unë e thash që prej tash e tutjen, periudën arshme, ne kemi konsultu ligjin, unë po besoj shumë që në periudën arshme 3 mujore do të definohen 3 atë, se 3 jënë në rëndësi. Edhe krimi i bordit, edhe statuti, së mund bëtë statuti pa e pas bordin, sepse bordi e bënd, pas ta i duhet të shkojnë procedurat aprovimit, edhe treta e regjistrimi. Po nuk ka vakum institucional. Në ndërko, nuk ka vakum institucional që trepqat mos funksionoj. Funksionan, edhe në kuptimin e afarizmit, edhe në kuptimin e pagave, zbesej që ka pas nëj problem, pagat miren me regull. Kështu që, sa ma shpejt, aq ma mirë. Po unë po besoj që në periudën e arshme, tre mujore,
do ta përfundoj. Jo njenën, triat, unë triat i përmenda se triat i në më rëndësi, se nuk vlen me kriju bordin e mos me regjistru kompaninë edhe 4 muaj, ose e kundërtas mundet anasjeltas se nuk mundet me u regjistru pa e pas statutin edhe bordin, e bordi e bën statutin pas ta e regjistrimi. Në kalimin e ligjit të trepqes, trepqa është pa menazmen. Por momente, po tëmë, është pa menazmen, ka një bakumi institucional. Kushe menazmen? Po, drejtori të malë... Drejtori që i ka qenë një zidhë prej AKP-ja. Po, tash ligjit tjetër... Po, bos ligjit të vjasë. Jo, jo. Edhe trepqe është të zhvilluën një korupcion shumë i malë, është kesh menazim, ka kesh përdorime, dhe më thonë nëse vazhdojnë që ke menazim, për në kohë shumë shkurt, trepqa do shkojë në falimentim, një kujdim. Dhe të me ligjin e ri, trepqa ka tjetër status. Tjetër status, krejt. Që do të thotë edhe tjetër menaxhment i vdosh me pas. Po, menaxhmentin e zgjedh bordi. Shumë, pra, kjo është të shkru një lisë trepqa, se mbrana 6 muje do të formohen të gjitha institucionet mbrana trepqa. Se për këtë trepqës, një lisë shkru mbrana 6 muje. Ju po thoni kalun 3 muje në... Dëse që me dy nëmëtur ka kalu ligjit për trepqen, se nëse s'kesh kalu, trepqa ka mujtë më shkurë në dikujtim. Ska hyn fuqi, se ka qenë gjykata kushtetuese. Po gati po thëmë që 3 mujtë se 5 mujtë, po dhe më thonë është në një vakum institucional trepqa për momentu, po thëmë. Interesant është me u vazhdu kjo storja dhe me pas diskutim, besaj për trepqen, se me ndryshimin e ligjit. Kemi premtime edhe pej ministrit, që dhëtë vjenë edhe në stanë tërme në takuë, po bukaxja një kuve gjatë, drejtë me thonë ministrë në ke premtu, me 24 janar në ke premtu që dhëtë bijë në stanë tërme, dhëtë bisedojme edhe me sindikata dhe me menazimet, me zhjithë problemet e mbranshme trepqe që ka, se trepqe ka shumë probleme. Vjetini që unë komarë dhe tje edhe në periudën matë shtirë tjetë e stemë. Me babë të vdekë, kur dhe të gjesh kuë, më orë me nga vizetu. Me shpërdojnë një nësin të amë. Edhe ju këmë thonë që vi edhe vi prapë. Edhe besoj që mund është edhe me konfirmu. A është asë është e vërtet. Bënja një ftesë ministrit që dvi... Bënja një ftesë. Bënja një ftesë. Kuna është taj telefon. Na kemi bashkëpunim shumë të mirë. Po me të dhe që edhe kjo puna sindikatave shpesh keq përdorët. Si menajmenti, si bordi, si qeveria, nuk besej që dikush e dënë shtetin ose trepqen, ma shumë se dikush tjetër. Edhe nëse ka pas dukurit tila negative, është dash mi raportu edhe vitin e kalum, së besej që ato kanë linë dje. Pa, a... Ose para 3 vjetë. E kur të vjen një sindikat mas teje, nështë ata të akuzojnë ty. Shtu që duhet me pa prej vetës. Jo, duhet me pa naltë. Duhet me pa prej naltë. Mësta shëndrojmë vetëm në qëtë nivel, besoj që ishtë dasht mi ba prap ftesë për vizit. Ministrë, aja që farë u përmend shkara zi? Sarë kom qenë? Jo, sarë kom qenë? Sarë kom qenë? Jo. A to që kur s'ke qenë tis njenë që kom qenë trepqë? Minister, aja qëfar mbet pa u përmend, sigurisht që atë publicitetin për gjonat mira qeverisë nuk të nëtoj me jam marë punën, pra qeveria le të banë publicitet për gjonat mira edhe për kodin, edhe për kodin telefonik edhe për gjithë shka tjetër, aja qëfar mbetet do shta edhe si një mister edhe politikë është i interkoneksioni me Shqiprinë. Pra është një projekt që është thanë edhe është gjigant edhe dhe të kryen një treg ma të favorshëm edhe për Shqiprinë edhe për Kosovën, por që kam bet peng. Saksisht peng i kujt kam bet, edhe besoj që po përfundoj me qëtë qështje. I Sërbis? Pse, sëpse në opinion të publik nuk është që... Kjo autostrada energetike që është nga një atështë në marë nësishme. Po, për ata e përmendëm në që... Po, na i kemi marveqet e Bruxellit edhe për fushën energjis, ku operatori jonë i transmisionit, pra Kosti, është dashtë me u antarësu në NCOI. NCOI është rriti evropian i operatorve transmisionit. Në të këtësisht aty vendimet meren pra ka dhe të drejtë të vetës. Sërbia është antarë, janë 42 të tila, edhe 41 me qenë
pro kërkesës për antarësim, pra vetëm një shtetë mundet me bloku. Na dhe tash me drejtorin se KfW-ja ka investu edhe në Shqipëni dhe në Kosovë, po edhe kancelaria Merkel në takime që i ka, si me thonë gjitha palë, gjithë partnerët po bojnë presion të Serbia. Tash do të shohim a mund zgjidhet në përmjet asamblesë të NCOIS, në prill ose në qërshor, nëse jo do të shohim alternativën tjetër që ndoshta me kalu prej nivelit politik, nivelin teknik mes operatorve, me kriju zgjidhjen në mënyrë që me qenë. Që do është dalimi, në fakt, në niveli politik edhe niveli teknik? Po, se, po tash që po ju tregoj. Për mu s'ka problem, jo, po për politikat servitare të brandë, jo, është mund... Cili është problemi? Sepse është një projekt që është peng që sa vite dhe... Po, dhe të është... kur është bo marveshja për energjin, edhe këto probleme që i kemi në veri, kanë qenë dy zgjidhje. Pra një zgjidhje që kosti me qenë antarë, edhe në të njëjtën kohë që dy pra EPS-i dhe MES-i që janë kompani pra serbe, po janë shtetërore, pra me pas të drejtën me operun këto vende që dim në të kalumën ka pas edhe operime ilegale, që me qëras ne kishim me legalizu. Kur është dasht me apliku të Ministria Tregtisë dhe Industrisë, momentin aty në aplikacionin formular duhet me shënu kompania, shteti edhe shtetin cilin aplikan. Edhe ato nuk pranojnë me boni gjatë të tilë, për shkak që me ato numrohet që edhe njohin shtetin tonë, pengesa që nuk janë të kësaj natyre të parat, po e dim që në vazhdimësi për sëritën, edhe pastaj këtu kanë ngecë pra procesin. Edhe kalon në nivel të... Po na kemi shfrytzu dhe diçka tjetër. Na si vjetë edhe një sukses tjetër, që se farë. E kemi prezidencën e traktatit komunitetit energjisë. Si vjetë do të mblidhen ministrat në tetorë në Kosovë, unë edhe sëtë jëmë taku me ta, na kemi ngrit rastin, Sërbis do t'i hapët një rast, pra në tribunalin ndërkomtare, me gjitha shtetet që kanë votu pro kërkesës tonë. Shtetet e Balkanit përëndimor, plus Moldavia, Ukraina, Gjorgjia, që tradicionalisht së të kishin me qenë dështë ta ma shumë, ma te për me ata se sa me neve, përveç Mali Zi që ka abstenu se në atë kohë s'ka pas qeveri. Dhe na prapo i lëvizim gjitha gurt që thonë, në mënyrë që me jabë zgjidhje këti problemi, po edhe presioni ka sërb është i madhë, për shkak se është nuk e kanë asni mundësi me u shpajsu, për me thonë që problemi është edhe te pala e Kosovës, tjeshtë problemi është vetëm te ata. Edhe ju besoni që brand aktiviti mund të rëgullohet në nivelin e parës e dytin? Brand aktiviti, unë besoj që të të rëgullohet. Ministër, faleminderit shumë që sa dishe me ne, faleminderit shumë juve që na bashkan gjithë në këtë diskutim, besoj që do të jemi në komunikime tjera me politikat qeveritare tjera. Faleminderit. Faleminderit shumë.